Ndiem krete ndëruar sot që me ftesë të Zotit dhe Molli jam prezent këtu në një moment, në një ditë të shënuar për Forcën e Sigurisë Kosovës që përket me themelimin e 8 vjetorin e formimit kësaj force. Është një mundësi në fakt, një tjetër mundësi e shkëlqyer për mua që të shpreh vlerësimin maksimal për reformat e ndërmarra në fushën e mbrojtjes. Në mënyrë të veçantë, vlerësimi shkon për gjithë ata të cilët gjatë gjithë këtyre viteve kanë kontribuar në themelimin, zhvillimin dhe arritjen e nivelit të sotëm, nivel mbreslënës i FSK-s. Në fakt takimin e zhvilluar rikonfirmova ministri dhe Mollin mbështetjen e pakushtëzuar që Ministria e Mbrojtjes Republikës Shqipërisë garanton në rrugën e pakthyeshme tashmë atë të integrimit tuaj në strukturat euroatlantike. Ky takim është një mundësi shumë e mirë për ta njohur Zotin dhe Molli me përpjekjet tona gjithashtu për konkretizimin e rritjen në Tiranë të qëndrës e ekselencës NATO, e cila do të trajtoj fenomenin e luftarëve tuaj. Personalisht besoj se shumë shpejt do të tejkalohen të gjitha pengesat, qofshin këto ligjore apo politike, për shndrimin e FSK-s në forcat armatosur të Republikës Kosovës. Pa dyshim që ne jemi këtu gati për të mbështetur dhe për të mbajtur mbi shpatulla detyrimet kushtetuese që mbajnë mbi shpatulla çdo ushtri, siç çdo ushtri e një shteti sovran. Të mia ti ndo? Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Valentina. Mirë se u gjej. Ministri i Detyrimeve. Gëzohem, respekte. Mirë se u gjej. Për të mira gëzime. Mirë se u gjej. Ja, mirë se u gjej. Mirë se u gjej. Drejtor Hajde, kolonel Kuje. Po. Kam gjetur. Nisre, mirë që orë në Gjilan. Ja, si jeni, Si jeni, përshëndetje. Fort të ndëruar, miq, vëllezër dhe motra. Dhe që shqiptarët duhet jetojnë të bashkuar kudo që janë. Të bashkuar... Lani, visor to north. Lieutenant Colonel Oliver Cadula, Chief of Staff of the Army.
great, great work. Staff of Kosovo Forces Brigadier General Patricia Enslow, Albanian Flag Day. Again, for your presence. Happy Independence Day to all Albanians, wherever they are.